إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله falënderimet dhe lavdërimet I përkasin vetëm Allahu të madhëruar, atë e falenderojmë dhe vetëm prej Tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje për Allahut që të na ruaj nga të këqijat e vetvetes tonë dhe të na ruaj nga të këqijat e veprave tona. Kë udhëzon Allahu në rrugën e drejtë, nuk ka kush që ta humb, dhe kë e humb Allahu I madhëruar, nuk ka kush që ta udhëzoj dhe drejtoj përposë se me lejen e Tij. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, ashtu siç dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguari I Tij sallallahu alaihi wasallam. O ju të cilët keni besuar, kijani frikën Allahut me një frikë të denjë dhe mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë musliman. O ju njerëz, kijani frikën Allahut I cili ju krijoi juve nga një njeri vetëm, Ademin, dhe prej Tij krijoi bashkëshorten e vet, Havan, dhe prej këtyre dyve krijoi shumë meshkuj dhe gra, dhe kijani frikën Allahut me emrin në të cilit ju përbetoheni, dhe dijeni mirë se Allahu është mbikëqyrës mbi ju. Kijani frikën Allahut, o ju të cilët keni besuar, me një frikë të denjë, në mënyrë që Allahu I madhëruar që t'ua rregulloj punët tuaja dhe t'ua falë mëkatet tuaja, dhe pa dyshim se kush I bindet Allahut dhe të dërguarit e Tij sallallahu alaihi wasallam ka korrur një sukses shumë të madh. Pa dyshim se fjala më e bukur, fjala më e mirë është fjala Allahut subhanahu wa taala, dhe udhëzimi më I bukur dhe më I mirë është udhëzimi I profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe dijeni mirë se çdo shpikje në fe është bidat, dhe çdo bidat të çon në humbje dhe humbja të çon në zjarr të xhehenemit. O ju musliman, o ju muslimane, dijeni mirë se Allahu është më madhështori, më I miri, ai I cili zgjedh gjërat në mënyrën më të përsosur, më të bukur dhe më të mirë, dhe ja di robërve të vet se ku e kanë atë dobin, se çfarë u bën dobi robërve dhe çfarë nuk u bën dobi robërve. Prandaj Allahu I madhëruar tha: "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahumul khiyara, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun." Tha Allahu I madhëruar, dhe Zoti yt krijon çfarë të doj, dhe zgjedh çfarë të doj. Pra Allahu krijon çfarë të doj dhe zgjedh prej krijesave të Tij çfarë të doj, dhe nuk u takon idhujve, nuk u takon teqeve, nuk u takon tyrbeve, nuk u takon varreve dhe çdo gjë tjetër përveç Allahut që të zgjedh çfarë të doj përveç Allahut madhëruar. Subhanallah, I lartë është Allahu, thot Allahu I madhëruar, I patmet është Allahu I madhëruar, dhe I lartë është ai nga çdo gjë që ata ja shoqërojnë në adhurim. Pra Allahu është I lartë nga adhurimet që bëjnë idhujtarët duke adhuruar teqe, tyrbe dhe varre. Allahu na ruaj për këtyre gjërave. Pra o vëllezër, Allahu krijon çdo gjë që do ai dhe zgjedh për këtyre krijesave çfarë do ai. Për shembull, Allahu I madhëruar ka zgjedhur që viti të ketë 12 muaj, dhe nga këto 12 muaj, 4 muaj ka zgjedhur Allahu të jenë të shenjtë.
Po ashtu Allahu i madhëruar ka veçuar muajin e Ramazanit nga muajt e tjerë. Edhe në muajt e tjerë agjërimi ka vlerë, po jo si në muajin e Ramazanit. Muaji i Ramazanit është më me vlerë se muajt e tjerë. Allah i madhëruar në muajin e Ramazanit ka zgjedhur një natë më të mirë se 84 vite, e cila është natë e Kadrit. Po ashtu Allah i madhëruar ka zgjedhur 10 ditët më të mira të vitit. Pra dietarët kanë diskutuar, kanë debatuar, kanë dialoguar se kush janë më të mira, 10 ditët e para të Dhulhijhes apo 10 ditët e fundit të muajit Ramazan, dhe kanë thënë sa i përket ditëve, pra nga mëngjesi deri në darkë, ditët më të mira të vitit janë ditët e Dhulhijhes, pra ditët që shkohet në haxh, këto 10 ditë e para, që neve elhamdulillah jemi në prag të tyre. E sa i përket netëve, thanë dietarët, netët më të mira janë netët e 10 ditëshit ose 10 netëshit të fundit të Ramazanit. Pse? Se në tonë gjendet nata më e mirë, nata e Kadrit. Prandaj subhanallahu këto 10 ditët janë madhështore pasha Allahun. Aq madhështore sa që Allah i madhëruar është betuar, siç tha Allah i madhëruar, wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Thot Allah i madhëruar pasha agimin, tha. Allahu kur betohet në diçka tregon vlerën e madhe të asaj gjëje. Allahut i lejohet, se është krijuesi i gjithësisë, të betohet në çdo gjë që do ai, kurse neve nuk na lejohet të betohemi në dikën tjetër përveç Allahut. Pra Allahu çka tha, pasha agimin, pasha ditën kur gdhin, dhe pasha 10 netëshin. Subhanallah, thënë dietarët gjithë, kanë thënë shumica dietarëve që këto 10 netë që thot Allahu këtu janë 10 ditët e Dhulhijhes. Sepse 10 ne dim shumë mirë që dita pason me natë. Pa nuk quhet dita e plot kur nuk ka natë. Prandaj thanë këto 10 që ka cek Allahu që është betu për to, janë 10 ditët e para të Dhulhijhes, subhanallah. Pa janë një ditë madhështore, prandaj është betu Allahu për to. Wash-shaf'i wal-watr. Dhe prapë Allahu beton dhe thot, pasha teke me çiften. Çfarë është çift? Çift është dita e 10 e Dhulhijhes, pra është dita e Kurban Bayramit. Kurse dita teke, që është betu Allahu, është dita e Arafatit, që është ditë madhështore, që do ta shpjegojmë se çfarë madhështie ka ajo. Pra thot profeti alayhis salam për vlerën e këtyre ditëve, thot nuk ka vepër që të jetë më e dashur tek Allahu se sa vepra që bëhet në këto 10 ditë. E pyetën sahabët, o i dërguar Allahut, as xhihadi, as lufta në rrugt të Allahut? Tha, as lufta në rrugt të Allahut nuk është më e mirë se sa vepra që bëhet në këto 10 ditë. Tha, përveç një burri, një njeriu i cili shkon luftë me veten e vet për të luftuar dhe shpenzon gjithë pasurinë e vet, me nuk kthehet me asnjë nga këto. Pa nëse vdes atje në luftë, ky është më i mirë pastaj. Ama të tjerët, vallahi, këto 10 ditë, vepra në to është më e mirë se sa, domethënë, se sa me shku në xhihad, që atje sakrifikon veten, subhanallahu alazim. Pa është ditë, është domethënë, është madhështore. Dhe profeti alayhis salam, thot Aisha radhiyallahu anha, nuk ishte ditë që profeti alayhis salam që ti linte, domethënë si ose që ti më falni, nuk ishte ditë që ti shfrytëzonte profeti alayhis salam më shumë se shfrytëzonte këto 10 ditë. Dhe nuk e ka lënë agjërimin, thot, e këtyre 10 ditëve profeti alayhis salam asnjëherë. Subhanallah. Pra këto 10 ditë që po na paraprin neve, që është në datë 18 që i bie nga e hëna, fillojnë. Në fakt arabët e përdorin 10 ditë sepse kështu, domethënë arabët kur thon për shembull 70-shën, ku e përdorin arabët 7-shën, e kështu me radhë, e përdorin siç përdorim ne në Shqipëri. O vëlla, më lë rahat se kam 1001 halle. Po ai nuk e ka 1001 halle, po thjesht për treguar që është diçka madhështore. Pra neve arabët kur thon 10 ditë që i pari Dhulhijhes, nuk kanë për qëllim 10 ditë, kanë për qëllim 9 ditë. Se dita e 10 është dita e Kurbanit, nuk agjërohet. Po duke treguar madhështinë e këtyre ditëve, çfarë thon 10 ditë që i pari Dhulhijhes. Në kohë që ata janë 9. Pra këto 9 ditë o vëllezër, ne duhet t'i shfrytëzojmë me çfarë? Me agjërim, siç i shfrytëzonte profeti alayhis salam. Po me sadaka, duke dhënë sadaka këto ditë, duke kërkuar sa më shumë falje Allahut, duke madhëruar sa më shumë Allahun e madhëruar. Prandaj profeti alayhis salam tha në këto 10 ditë të Dhulhijhes, shtoni fjalën la ilaha illallah, shtoni fjalën Allahu akbar, shtoni fjalën elhamdulillah. Dhe këto ku përmblidhen? Përmblidhen ke kjo fjalë madhështore, ke tekbiret e këtyre 10 ditëve, që thuhet
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kjo duhet shtohet sa më shumë. Pra që do thot, Allah është më i madhi, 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 Allah është më i madhi. Nuk ka të adhuruar me të drejtë përpos ti. Dhe ati, Allah është më i madhi, Allah është më i madhi, ati i takon falenderimi. Pra tre gjëra duhet me shtu. Fjallën Allahu Akbar, fjallën La ilaha illallah dhe fjallën Elhamdulillah në këto 10 ditë. Transmetohet se Ibn Omeri dhe Ebu Hurera, këto dy shok pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e di çfarë bonin? Në këto 10 ditë, që neve na vjen tup në shtëpitë tona me kënu këto tekbire, edhe në xhami. Kurse ata çfarë bonin? Dilnin në treg dhe çfarë bonin tekbire? Ngrinin zërin duke thënë Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kështu dilnin dhe thoshte, transmetimi thot që edhe sahabët, edhe shokët e tjerë, edhe njerëzit e tjerë fillonin mas tyre. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Madhështore po pasha Allahun. Pra ndaj në këto 10 ditë, me shtu dhikrin sa më shumë, dhe se s'ke mundësi me agjeru, se agjerimin në këto 10 ditë nuk është obligim, nëse s'ke mundësi me agjeru këto 10 ditë, pra këto 9 ditë, atë se e pak të më bëj dhikër, s'ke mundësi t'ja bësh lek, bëj dhikër, përmenda Allahun, dhe bëj në xhami, në shtëpinë tënde, në oborin tënd, kurse nuk po themi në për tregje, në për punë, se sot të keq kuptojnë njerëzit, sot njerëzit janë ignorant, dhe nuk din, nuk po themi këte, po pak të në xhami, i shef xhamatet plot, asnjë vëlla nuk e dëgjon xhamin të gumzhoj. Po duhet gumzhoj pra. Kur tregu do të gumzhonte në atë kohë, po në këtë kohë çfarë duhet bëjmë? Xhamit patjetër duhet gumzhojnë shtëpitë tona. Sa herë që ne jemi tu net kot, tu mendu. Fillojmë tek birën këto 10 ditë. Vallahi sa është madhështore. Po pastaj në këto 10 ditë apo këto 9 ditë, ka një ditë shumë madhështore pas Allahun, një ditë që nëse agjerojmë, këtë ditë s'duhet me neglizhu tash. Nuk është obligim, por s'duhet me neglizhu. Thot profeti alayhis salam, kjo ditë agjerimi, dita e Arafatit, nëse agjerohet, ti falë Allahu mëkatet e një vitit më parshëm dhe mëkatet e vitit të ardhshëm. Subhanallah, me një ditë agjerimi, Allahu i madhëruar të falë 2 vite mëkate. Shi sa i mirë është Allahu. Zgjedh Allahu sezone për ty o robi Allahut dhe ti nuk i shfrytëzon. Të zgjedh Allahu sezone të bukura të mira, që veprat e tona më dashur tek Allahu e ti neglizhon. Subhanallah. Prandaj ditën e Arafatit me agjeru me lejen e Allahut, sepse në këtë ditë thot profeti alayhis salam, Allahu zbret në qiellin e dynjas, siç i takon Allahut. Ne nuk imagjinojmë dot si zbret Allahu. Allah është fuqi plot. Allahu nuk është si asnjë, ama Allahu shikon dhe dëgjon. Pra o vëllezër, se du ta cek këtë temë, se disa mund të keq kuptohen, disa që i kanë në të mendjet për të devijuar, për të bërë gjëra domethënë sipas çevit tyre. Shikimi i jon me shikimin e kafshëve është i njëjtë? Jo. Sy kanë ata, por nuk është i njëjtë. Ne mund të shohim më ndryshe, kafshët shohin më ndryshe. Kemi për shembull kafshë që shohin edhe natën në errësirë, ne shohim dot. Pra ndryshon shikimi, pa më vetë shikojmë. Ama shikimi i Allahut është akoma më madhështor. Kështu që kur themi ne Allahu shikon, Allahu ka sy dhe Allahu dëgjon dhe Allahu ka duar, ne themi po ka, po si ka nuk e dim. Dhe kur themi, e shërohet qëllimisht që të kuptohet situata. Dhe kur themi që Allahu zbret në qiellin e dynjas, nuk du ta mendojmë se si zbret. Thjesht zbret Allahu. E çfarë bën Allahu këtu duhet fokusohemi. Allahu i madhëruar i fal gjithë robërit që janë në Arafat. I fal Allahu, afrohet Allahu dhe krenohet ke melajket. Dhe duke u krenu ke melajket, ky është krenim, e bën si pikpyetje Allahu i madhëruar. I thot, ç'a duan këta? Domethënë, do faljen time, do mëshirën time. Edhe Allahu a jep mëshirën, u a jep Allahu faljen, saqë profeti alayhis salam thot, nuk ka ditë që Allahu liron njerëz nga zjarri
më shumë se sa në ditën e Arafatit. Ne kemi thënë që në Ramazan Allahu liron njerëz. Po vallahi, ama ka edhe ditët e Arafatit që Allahu liron njerëz nga zjarri i xhenemit. Shumë, pafund. Prandaj këto 9 ditë të muajit Dhul-Hijje që po na nisin të hënën në datë 18 ti shfrytëzojmë. Ju thash edhe një herë, nëse nuk mundesh me agjeru, paktën jep sadaka. Nëse nuk mundesh as sadaka, të paktën bëj dhikr. Kjo është më minimalja vallahi. Me bëj dhikr çat kushton? A do lodhesh me gojën tënde duke bërë dhikr për Allahun subhanahu wa taala? Wallahi nuk ka si dhikri është madhështor. Madhron Allahun, lavdron Allahun, kënaq Allahun e madhëruar. Kështu duhet të jetë besimtari. Prandaj o vëllezër, këto ishin ato që përmblodha unë për ju pra në ditën e sotme, për këto ditë madhështore, prandaj t'i shfrytëzojmë, mos t'i neglizhojmë dhe elus Allahun e madhëruar që Allahu na mundsoj t'i shfrytëzojmë në maksimum, mos t'i neglizhojmë fare dhe elus Allahun e madhëruar që ta mundsoj t'i arrijmë këto ditë dhe elus Allahun e madhëruar që Allahu te baraka o taala të më fal mua dhe juve. Allahu na mundsoj faljen e tij në këto ditë ya rabbel alamin. Elus Allahun e madhëruar që Allahu na bëj të devotshëm, të sinqert. Elus Allahun e madhëruar që rinin shqiptare ta udhëzoj në rrugën e drejtë, në rrugën e Islamit, në rrugën e vërtet, në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Ashtu siç elus Allahun e madhëruar që këtë rini ta bëj të devotshme, të sinqert, t'i bëj njerëz të dobishëm për popullin e tyre dhe njerëz shkatrues. Amin ya rabbel alamin. Elus Allahun e madhëruar të më falë dhe juve, mua dhe juve dhe elus Allahun e madhëruar që Allahu i madhëruar na mundsoj të vdesim me shahadet, me fjalën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah dhe Allahu na mundsoft ya rabbel alamin që të lutemi sa më shumë për vëllezërit tan në Palestinë, në Sudan e në vendet e tjera ku ka muslimanë ku po vuajnë. Elus Allahun e madhëruar që t'u lehtësoj atyre. Sot është ditë e begat, ditë xumaje, prandaj luteni sa më shumë Allahun e madhëruar që Allahu t'i shërojë të smurët, t'i mëshirojë të vdekur të muslimanëve dhe Allahu i madhëruar që t'na mundsoj domethënë të arrim mëshirën e tij, kënaqësinë e tij, dashurinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tastami'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.